Ashtu si shpritej, gjysmë finale e dytë e fazës së play-offit në futsal mes Vllaznisë Vendase dhe Tiranës Mysafir është shoqëruar me faza interesante. Pasi kishte humbur ndeshjen e parë në transfert me rezultatin e thellë 7-1, Vllaznisi duhej patjetër fitoria në ndeshjen e dytë për të çuar fatin e kualifikimit në finale me ndeshjen e tretë. Ndërkohë që Tirana ishte më avantazhuar sepse me një fitore tjetër të dytë në Shkodër zyrtarizohej si finaliste. Loje e bukur rivaliteti, më shumë emocione dhe me një ndeshje me kohën e rregullt 2 herë nga 20 minuta është mbyllur në barazimin 5-5. Për të përcaktuar ekipin fitues, janë dashur të luajnë dy shtesa me nga 5 minuta, të cilat edhe këto nuk e ndryshuan barazpeshën e rezultatit, I cili vazhdoi të qëndronte në fuqi me barazimin e kohës së rregullt 5-5. Sipas rregullores, pasi janë konsumuar dy shtesat për të përcaktuar ekipin fitues, gjyqtarët e takimit Stolej dhe Ziu kanë ftuar skuadrat në gjuajtjen e penaltive. Vllaznia gjuan e para me Beharin që godet shtyllën e Majt Pingule duke humbur penaltin e parë. Miqtë nga Tirana janë të saktë në gjuajtjen e penaltisë së parë, teksa shënojnë mjeshtërisht me autor Florian Gjonin. Vllaznia gabon edhe në gjuajtjen e dytë me autor Hasan. Kapiteni Bardheblu Indrit Kaca është I sakt në gjuajtjen e dytë të Tiranës, goli I cili I jep fitoren ekipit të tij me rezultatin 0-2 me penalti. Fitore kjo që kualifikon Tirana si të drejtuar nga Artur Angoni në finale. Ndërkohë Vllaznia simpatike e këtij sezoni, e cila vinte si debutuese pas një shkëputje disa vjeçare, ndonse nuk arriti të shkonte në finale, largohet me kokën lart, sepse ka qenë me të vërtetë bukuria e kampionatit. Një përvojë pozitive e këtij sezoni që patjetër do të shërbej për një paraqitje dhe më të mirë në sezonin e ardhshëm. Me 5 vjet është vështirë më përballohet Tirana me një ekip I kompletuar me në tëna aspekte, si fizik edhe taktik. Po një miknaqen aty ku kena menu me shku objektivet janë realizu, të PO-pi. E kena përgatit neshjen në maksimum edhe kena pas shumë besim që do e fitoshin këtë neshje. Sepse duke u bazu të rezultati neshjes parë, që ka kenë shumë shgënjus, po ta shikosh në pamjet parë nga që e shumë I thellë, por e kam deklaru edhe para neshjes që ka kenë një rezultat që sante do të regojmë që ka kenë rasi. Edhe na vjen ke shumë keq, sidomos edhe për pranishme që ishin, që kishin mund shkallë dhe palati sportit, por tash na ka me të përrojmë që t'ja u shpërblema dhe me titullin kampion vitin tjetër, sepse do ketë një ekip shumë të fort, një ekip që ka bërë disa afrime qysh në këto momente, për të ardhmen e ekipit Vllaznisë.